Kur kanë sa tubi është kanë ujë, do të më zgjatuaj tubi për me mujt me punua për me bashkua dy krahat e kanalit, sa është kanë kanal ujë më anë. Janë rreth 200 banorë, që janë tash i javë, po jena mundua me furnizua me botin e Ndermarrjes, mo që ujë në përshpia. Bordi këpullimit është e mira, me në njoftua të pakten, mas i e ka këput, pakten a da është me njoftua. A e mira është me ditë se që shheret, se të pakten rrindi kur shto me ta dhe kishte pështu tubi pa u dëmtua dhe banorët nuk kishin met pa ujë. Me në pa njoftua që njështë këput tubi, s'ka ardhë ujtë atje, da është këntori mira kontrol linjës për me pa se ku është tubi. Edhe ka që janë kajnë ujë, e kena vujtë edhe me të zitë se ku është i këputën.